Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh dhe të Alpo Televizion. Do të jemi përsëri sot të mbrëmje në këtë emision për të zhvilluar një tjetër temë rreth lashtësisë dhe do të flasim por sot për librin e ri të Nikos Tillos, histori, gjuhë, shkrim, pellazgjike. Pellazgjika, histori, gjuhë dhe shkrim. Kështu titullohet libri i cili është përkthyer nga Kostaq Papa, të cilin sot e kemi ftuar këtu në studio për të na shpjeguar më tepër rreth autorit dhe rreth librit. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe dhe mirëmbrëma gjithë teleshikuesve, ndjekësve të rregullt të emisionit tuaj. Faleminderit. Atëherë ne duam të dimë diçka rreth autorit, Nikos Tillos dihet që është një nga etruskologët më të mëdhenj që ka planeti jon, bashkë me Muharema Bazan dhe disa të tjerë të cilët vinë dhe na sjellin ne studime të jetës së tyre. Pak a shumë janë dhe moshatar me njëri tjetrin, studimet cilat i vlen shumë historisë dhe kohës, por jo akademisë sot me shqiptare, por në një moment kur akademia jon të jetë e lirë nga kapjet, sigurisht që do t'i shërben gjithë shqiptarë dhe shqiptarisë. Atëre, le të flasim pak rreth Nikos. Nikos Tillos është një arvanitas i cili ka lindur në Çamëri, dhe jeton tashmë në Gjermani në një moshë rreth afër 80-ave, por që ka bërë disa vepra të cilat i ka studiuar gjatë jetës tij dhe na i ka sjell neve në disa prej volumeve dhe më të fundit rreth këtij volumi është romani Klytemnestra ose studimi vepra studimore Klytemnestra, e cila sqaron të gjitha përmes figurave që ka brenda dhe shkrimeve pasqyrave sqaron se çfarë është dhe çfarë cila ka qenë kultura e pelazgëve në të kaluarën dhe kujt i përket kjo kulturë, kush janë trashëgimtarët e saj, kjo është më e rëndësishmja për të kuptuar. Mund na tregoni diçka fillimisht për studiuesin Nikos Tillo dhe pastaj vazhdojmë. Atëherë s'ka gjë më të mirë po. Dhe s'ka më respekt se sa të flasësh për një njeri kaq të shquar, kaq aktiv, kaq me vullnet. Një autor prodhimtar, një njeri palodhur dhe me produktivitet lartë. Ka autori shumë vepra, ju tha disa, po autori, sepse ato vepra nuk punojnë vetëm në Shqip, punojnë në disa gjuhë. Disa gjuhë. Dhe ai fillimisht ndjek gjuhën e shkollës që ka bërë dhe i shkruan në atë gjuhë. Pastaj ato, po vetë, deri në momentin që ato dalin nga botimi, është ai mbi kokë të librit, në botimin e. Kështu që ki etruskolog i madh, albanolog, më thënë, futja e tij në letrat shqipe është në një ndryshimi i historisë së albanologjisë. Ashtu është. Është një ndryshimi i kulturës shqipe, sepse opi cilësor dhe kapërcimi i madh me faktet që ai bën, na sjell një zhvillim dhe një tjetërsim. Është sakt. Të madh. Kështu që është kënaqësi e madhe sot në emisionin tuaj unë të flas për këtë njerëz të thjeshtë, por të madh. Dhe do të flasim edhe për Nikon sot dhe për veprën e tij. Dhe për veprën e tij, patjetër. Kam patur fatin ta njoh po. Dhe që prej vitit 2010, dhe vazhdoj të kombinoj me të, të komunikoj, dhe të punoj tani si përkthjes dhe si asistent i tij. Po. Kështu që e quaj privilegj bashkëpunimin me të, punën me të, bashkohësin me të, sepse ashtu si ston dhe autor të tjerë, vëndas po dhe të uaj që kanë filluar ta studion dhe ta shovin, se Nikos Tillo është një erudit dhe një etruskolog dhe një albanolog ose pelazgolog bashkohor, më i rëndësishmi i ditëve tona. Shumë. Le të citojmë nga disa autor pak thënie të këtyre ku e kemi? Do të kanë thënë disa prej dhe e fillojmë me profesor Përparim Kambon, që është nga profesor tanë më aktiv në... I shquar është. Nikos Tillo është këndzëtari i në më i madhi gjallë. Ka një studim të thellë dhe ka të zhvilluar, më të zhvilluar se cili do, si metodën e krahasimit dhe të analizës. Dhe pra e ti do vi në Shqip. Unë di se po përkthehet. Nikos Tillo, kështu duhet lexuar emri i tij. Është nga Çamëria, jeton në Gjermani, di shumë mirë greqishten, shqipen, etruskishten, ndaj ai di të kuptoj se cila gjuhë e ka në brendësi të vetës sistemin e vetëspjegimit logjik
të njësisë themeluese glosës. Të tjerët janë lafolog që krahasojnë fjalorët. Komploti kundër Shqipes është duke mbaruar. I gjatë në kohë dhe në helmin që ka përdorur, por ja, ne nuk u zhdukëm. Agron Dalipaj, një studiues tjetër që po shkëlqen përmes punës, përmes një teorie të re, për gjuhën Shqipe si proto-gjuhë indo-evropiane. Niko Stilo është sot etruskologu më i mirë në botë dhe shpesh ai sjell qartësisht fjalë të Shqipes të shkruara që para Krishtit. Prurjet e Stilos vlenjë sa një akademi e tërë. Stilo është i pakonkurueshëm, i pakundërshtueshëm sa akademitë, di akademitë e Tiranës, eshtin në ledhen në lidhje me veprën e vjerë të Stilos. Një studiues tjetër nga diaspora. Si Rall Kush është njohur si shumë alfabeteve të vjetër dhe si askush tjetër i alfabeteve epirote dhe me punimet që kanë zier të lexuesi, sidomos tek ai shkencor dhe i specializuar, të imponohet me dokumentin e qëmtuar, me pasion dhe këmbgulje, me analizën dhe ftillimin e imët, me argumentin dhe argumentimin, dhe në fund sjell jo vetëm këndvështrime të reja, por arritje që zën vend dhe meritojnë vlerësim dhe rivlerësim. Luan Lapi, dikush nga diaspora. Po shumë. Në një mendimi imi, në të ato çka kam shkruar dhe po shkruaj për Niko Stilo. Niko Stilo është evolucion dhe revolucion në etruskologji, në pelasgologji, albanologji dhe në transkriptim. Niko Stilo është vrundull, fluger i papërmbajtshëm, interlokutor i përpunues i pandalshëm, që punon me veprën edhe kur ajo është rrugës për në shqipshkronjë, sepse do që të jetë i sakt, gjerë në detaj, dhe të përballet me opinionin, kritikat e çdo studiusi dhe të kënaqë shijen e çdo lexuesi. Është e vërtetë. Është e vërtetë dhe është një studiues i arir në fushën e vet, nga të paktët në të rallë dhe nga më të mirët që gjithë bota ka, jo vetëm ne si shqiptar. Niko Stilo sjell një këndvështrim të ri historiko-letrar në letrat shqipe. Dhe ka si bazë ose boshtin teorisë të tij është etruskiste toskristja, një vepër të cilën ka nxjerr vetëm vëllimin e parë akoma. Mendo se çfarë studimi të thellë i bën një periudhë kohore ose dokumentacionit apo dëshmive që kanë ngelur nga ajo kohë e largët, duke ja bërë në titët tona. Etruskët. Etruskët, pra, dhe të teoria ambitale është etruskiste, toskëriste, pa e afron dhe e lidh me ne, si para arsë tanë, dhe kjo është bazë teorisë të tire. Një përbësi kanë qenë. Në veprën e Niko Stilos, detajet bëjnë diferencën, thamë, puna e ti, është ajtje marë, dhe ajtë detajuar, sa që të najsjellë gjdo gjë deri në grimcën e vogël të spegimit. Për të mos lënë asë një dyshim në elementet e saj shpegues. Pastaj, ajo qka në bën që i përmendim ose ashur Niko Stilon, gjithmon ka të bëj me një fakt tjetër të marrë, që ajo tokë, atje poshtë, kanë qërë dhe njerës të tjerë të mëdhenjë, por via dhe vazhdimësia logike me shok të tjerë, me bashkëpunëtor, me autor, si që është Aristidh Kolaj pavdekshëm, na bën që ta nderojmë Niko Stilon akoma më tepër, sepse është kohë i tij, është shok i tij, është bashkohës i tij. Kështu që nësa si statiu i madhi Aristidh Kolaj tha për gjuhën shqipe, gjuha e Perëndive, gjuha e Zogje, vazhdimësinë e saj. Duhet na e sjell në mënyrë të shkencore dhe studime Niko Stilon. Dikush që mund na drejtohet do thotë po çna duhen ne këto historira, po unë do thoshja një sqarim shumë të shkurtër për gjithë ata që na ndjekin dhe ata që nuk janë të informuar rreth këtyre studimeve dhe lashtisë dhe atyre çka ne po bëjmë duke treguar për lashtinë e gjuhës tonë është që jo vetëm se është një krenari e madhe të jesh shqiptar, por duhet të dimë dhe arsyen pse. Sepse ne jemi më të lashtët e këtij planeti, më të lashtë se shqiptarët në racën njerëzore nuk ka. Nuk dua të tregojmë racist, as pak, por dua të tregoj një të vërtetë, sepse e vërteta fillon me gjuhën. Një gjuhë që është faktuar 10.000 vjet, por rënjët e saj i ka qindra e mira vjet në thellësi të kohrave, ajsa të kohrave që nuk mbajnë mend. Që nga Zanafila? Po,
Kena zana, filla mund të themi, është pikërisht kjo, ndaj dhe Aristide Kola e ka caktuar tek libri i vet, gjuha e perëndive. Pra, që në fillim, gjuha shqipe është përdorur në këtë planet dhe është bërë një luftë shumë e madhe, sidomos këto 300 vite të fundit, për të shkatruar shqiptarët, për të zhdukur gjuhën shqipe, por deri tani nuk ja kanë dalë dhe besoj se rrota do kthehet përsëri në rrugën që ka pasur para devijimit dhe do të fillojë të vej gurin në vend të vet kur çdo popull do zgjohet dhe do kujtojë që dale se mua nuk më bën dot grek me pahir kur un jam shqiptar, s'më bën dot serb me pahir kur un jam shqiptar, s'më bën dot maqedonas me pahir kur un jam shqiptar, s'më bën dot turk e italian me pahir kur un jam shqiptar e kështu me radhë. Pra, gjithmesh dhe kur them maqedonas nuk kuptoj, besoj slavo maqedonas, kuptove, se maqedonas janë shqiptarët. Shqiptar, sistemi ja. Maqedonas, ilir, epirot janë i njëjti popull, trakas. Të krishterët e ata që quhen slavo maqedonas janë shqiptarë, të cilët janë asimiluar në Jo, më thënë, ata që përpiqen të thonë sot maqedonas janë pjesë slave, janë pjesë bullgare, janë pjesë Tetova, Gostivari, Shkërcova, Kumanova, Janë të gjitha shqiptare. Struga, Ohri. Gjithë qytetet shqiptare që Resnja. Sikur ti jesh në Gjirokastër, njësoj sikur ti jesh në Tiranë, flet normalisht sepse ai është adheu dhe vendi i tyre, domethënë një etnogjeneza e atyre njerëzve aty ka qenë shqiptar, domethënë dieta e mohabet. Megjithatë, është duhet të dim më tepër rreth historive tona, historive të shkojmë sa më thellë në lashtësi dhe këtë na e ka sjell libri i Niko Stilos, Klitemnestra, studime pelazgjike të historisë, gjuhës dhe shkrimit të lashtësisë. Një vepër e cila doli tashmë nga botimi dhe mund të jetë në duart e çdo shqiptari për të kuptuar më tepër rreth lashtësisë së vet. Është një volum që do na vlej për historinë, për brezat që vinë, edhe do ta kemi si një relike, do ta kemi si një relike bashkë me shumë vepra të tjera të vlera mes Moris së dhjetra romaneve që, apo librave që dalin në botim, por që nuk vlen, kurse këto janë nga ato vepra që ja vlen të përkëdhelen, të mbahen me kujdes, sepse janë Bibla e vjetërsis dhe e lashtësis. Janë pjesë e kulturës Shqipe. Po, Niko Stilo, kur vendos një gur në kulturën Shqipe, e vendos atë të plot. Po. Dhe ka marrë në aspekt për të studiuar, do më thënë, këto aspektet të kësaj periudhe historike, parë nga një këndvështrim i caktuar, por për atë gjë, e studion dhe e ndjek deri në themel, deri në detaj, po. Dhe përmes pasaj veprës, tregon dhe veprimet tjera të asaj periudhe historike. I argumenton. A, bën argumentimin, edhe pasyrat, jep argumentin dhe argumentimin. Pasyrat i përkthen dhe jep kuptimin atyre po, fjallës. Dhe mbështetet në pasyrat etruske që ende nuk janë përkthyer, dhe nuk përkthehen nga një grup njerëzish të glosologës dhe gjuhëtarë. Është i vetmi nga të paktët që bën përkthimin e tyre të saktë. Bashkë me Muarema Bajsen, edhe ai ka bërë përkthimin e tyre. Po, janë disa autorë që tani po shkëlqejnë, por të gjithë shqiptarë. Është baza sepse janë njohës të gjuhës shqipe ose të asaj gjuhë shqipe të asaj periudhe, e cila mund të zbërthehet akoma dhe ka trajta dhe fjalë në gjuhën shqipe të ditëve të sotme. Po, po. Kështu që Niko Stilo, duke folur për Klitemnestrën, flet për një mbretëresh. Pse Klitemnestra? Çfarë çdo të thotë ky emër? Klitemnestra, nëse tani ne dim që është gruaja e Agamemnonit, gruaja. Po, nëse do ta flisnim më qartë. Buri i dytë i saj, por nëse do ta flisnim më qartë. Në shqip do thoshim klumështa. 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 Pra nga çamërishtja? Klumështi. Duke qenë se Klitemnestra po ta shohim vetë figura, është një krijesë e bukur shumë e bardhë. E bardhë si qumushti, e bardhë si dëbora. Na edhe kjo është klumushtore. Klumushtore. Pla, këtë të mnesë... Do t'i thesim, do t'i thesim, do t'i thesim klumushtoria. Nëse do i vënim një emër, klumushtoria në Shqipë. Dhe këtu kuptim nga, pavarësisht se grekët ose ata që ndërirën dhe futën duar në histori dhe në transkriptime, janë përpjekur këtu në mes të emrit, t'i bëjtë sa nga tresa për ta grekëzuar, ose për të tyre, prapa jo, po ta shofësh me kujdes, klumështa. Po ta shohësh edhe në trajtën se si ka ardhur i shkrytur dhe i transkriptuar ato gërmat e pa transkriptuar, ato që kanë ardhur në ditën tona, lexohet klumështa. Kështu që kjo është Klitemnestra, siç këmbgul Niko, se unë në përkthimin, duke ruajtur atë përkthimin original dhe të botimeve të tjera,
në lidhje me kritikën e Gjopër këtë se s'ka një vepër që i kushtohet kronetisë saj, po ka fraza, paragraf, kapituj në autor të ndryshëm. Dhe ata disa e thoshin klite ministra, disa klite ministra. Dhe un mora shumën e tyre dhe në përgjithësi në përthimin tim fillestar e quaja klite ministra. Jo tha Niko. Edhe i këtë hyn tu. E dua, si që thom unë në krajinën time, tha. Klite ministra. Si klite ministra. Me gjunë ton, tha, të krajinës time, aty poshta në Preves, e thonë klite ministra. Dhe unë këshu e dua, tha. Këshu që klite ministra është mbretëresha e Mikenës. Është grua e Agamemnonit. Agamemnoni është prijësi i betejës e Trojës. I caktuar nga vllai i tij, nga Menelao, pra gjithë ushtrin, krye komandanti i luftës së Trojës. Përballë Trojës. Nuk do them ato emërtesat, sepse i ka shpjeguar bukur historiana jonë Elena Kosaqi, nuk ti mos të him tani greke e kshu e ashtu. Jo. Lufta e Trojës do themi, dihet që ishte dorikët dhe ata fiset që ishin fise ionike, fise ilire, pelazge. Edhe nuk është tur ta themi që emri grek nuk ka as 200 vjet që ekziston. Po, pra, është shkruar nga shkruesit e vonët, nga ata që po e indoktrinojnë, nga ata që po falsifikojnë historinë. Nga ata që po na mbajnë penga akoma sot e kësaj dite. Po, kështu që kjo histori e bukur, kjo e treguar me aq bukuri dhe me aq detaj nga Niko Stilo, është studim në radhë të parë, dhe pastaj është një aspekt historik dhe një tregusëri. Pra, gjitha tregon që kemi qenë i njëjti popull në gjithë mesdheun. Po, pra, jemi... Kemi dhënë e kemi marrë, kemi patur dhe për plasje tonë. Janë pasarësit kryesor të popujve të detit. Pikërisht. Të dinastisë popujve të dinastisë pelazge. Pra, ata që kanë mbetur, që flasë në ditë gjuhë, jemi ne. E cila përfshin tër pelgun e mesdheut, një rip toke pak i zgjeruar në zonën e Egjiptit dhe më poshtë dhe Babilonisë dhe Azisë së Vogël, dhe në pjesën e Ilirikut, të Apenineve, dhe deri afër në Britani. Po, pa tjera. Kjo është shtrirja, do më thë një pjesë e mire e Evropës, është ajo e që quajmë popujt e detit, ose dinastia pelazge. Gjithë... Ku trungu bazë... Brigjet me zdetare janë... pasardhës shqiptarët e sotëm. Po. Dhe klite ministra, kjo vepër e bukur e trajtuar nga Niko Stilo, me që për të leshikusin, të dalemi, thonë ju, konkretisht tek vepra. Wow. Unë them që kjo vepër është e përbër nga 4 kapituj, ku shtjellohet tër periudha e jetëgjatësisë dhe e familiaritetit të Klitemnesës, kësaj mbretëreshe të madhe, kësaj perëndeshe të bukur. Kapitulli i parë është Klitemnesra dhe buri i saj. I pari. Po, i pari. Buris i parë, si pas miteve që kanë ardhur deri ditë tona, si pas legjendës, si pas historisë, si pas dokumentacionit, është Tandalo i Thjestit. Po? Po të shofim dhe më mbas, dhe me burat e tjerë, ka një lidhje originare. Po? Familje që ka kryuar Klitemnestra. Burat që ka marë. Po? Kështu që Tandalo i Thjestit, pasi martohet me Klitemnestrën, e cila dhe vetë kjo është paraqitet në histori familjarët e saj me disa emra. Dhe vetë Klitemnestra, po ta shohim në zhvillimin historik, na paraqitet në disa trajta. Po. Dhe Niko i jep edhe këtu. Pavarësisht që është ndalur tek ajo, domethënë te subjekti Klitemnestra, na jep pjesën dhe mënyrën se si janë emërtuar, jo vetëm Klitemnestra, por në përgjithësi, të gjithë emërtesat, të gjithë personazhet mitik, shfaqen në histori apo në mitologji në periudha të ndryshme me emra të ndryshme. Kështu për Herkulin, për Panin e Madh të Kaunis, për Afroditën, janë shfaqur në histori me emra të ndryshme. Po kështu dhe Klitemnestra. Herkulit i thonë Irakli për shumë. Irakli, ka dhe emra të tjerë. Ka dhe emra të tjerë të shfaqur. Po, po. Edhe vetë Pani, i madhi, me që është nga dhëmë linja ime, dhe më thëmë, në Biputrind, është dhe aji është situar disa erës, dhe del në emër dhe aji del si Herkul. Po. Si që del vedhë dhe Herkuli në emërat të tjerë, dhe më thëmë, gjanta saj periude historike. Po. Shtu që kjo është ajo që ka Niko Stilo përpiqet të vërtë sa gurë dhe të saktësoj.
Po, edhe emri Herkul mund të jetë deformim, po nëse. Pavarësisht, ajo është pastaj se si ka ardhur në Shqip. Po, përmes programeve filmave të ndryshëm emitizojnë. Po, pra, siç është në ndryshimi i asaj që thamë i emrit të këtij nesër, përpjekja për të ndryshuar dhe konverguar diçka ndryshim në emrin e saj. Po. Buri dit, ose kapitullit ku e përfshin ditë mnesër me burin e saj të dit, e cila vjen përmes një vrasje, po. Ditë mnesra, bëhet gruaja e Agamemnonit. Po si, për të bërë këtë gjë Agamemnoni, vret burin e parë të saj, vret Tandalon e Thjesit, po. Dhe të Lindhjas. Dhe kështu që kjo bëhet pra, në këtë moment, ajo pastaj bëhet mbretëresha e tha me Mikenës. Po. Sepse duke bërë grua e Agamemnonit. Po, vajtë cilit ishte Menelao, që ishte mbreti Spartës. Po. Menelao dhe Agamemnoni, se zhvillata asaj që ka ndodhi në Spartë, ku i ftuari tire i bujshëm në Troja, princi Trojan, po. Ndojti disa ditë, 12 ditë, nuk e kam, nuk po më këtojë të shi. Dhe rëmbeu e lënë. Dhe në ikje sipër, kur Menelao i la vetëm sepse iku me disa punë në disa ishuj, besueshmëria dhe pritja e mikut nuk mund të ndërpritej. Megjithëse ai erdhi i ftuar, nuk mund të ndërpritej sepse iku i zot shpirt në punët e tij. Po ndëti dhe në kësaj sipër ai mundi të rëmbente të bukurën Elen. Po, dhe mori e çoi në Trojë. Dhe kjo shkaktoi tërë të trazir, të cilën ndodhi lufta e Trojës ku i mërzitur në kulm. Pastaj ishte prerja në Bes, po, prerja në Bes dhe ai mblodhi tërë princin dhe mbretit e Pelgut, i thiri, kjo pabesi nuk është vetëm për mua, por edhe për juve. Dhe ata ju ofruan ushtar, do formua ajo ashtu dhe ai për të mos dalë vet. Menelao caktoi krye komandant, vllajën e tij Agamemnonin. Kështu që Agamemnoni ikën përmes tokës dhe detevi, shkuan me ushtrin e cila u grumbullua para mureve të Trojës. Po, dhe cilën lufta ndodhi dhe zgjati 10 vjetë. Po. Kjo vones shkaktoi që kjo e bukur mbretëresh, Klytemnestra, klumbushta, kjo e bardhë si bora dhe si qumështi, të dashurohet me një burr tjetër. Po, normal. Sepse ishte 10 vjet, ata ishin në luftë, kjo ishte në mbretërinë e saj, dhe dashurohet me Egjiston. Egjiston, pastaj vret Agamemnonin bashkë me Klytemnestrën. Kur ata kthehen të munduar nga lufta të vuajtur, sepse luftë u dukë si fituan luftën, po humbën gjithçka. Po normal. Humbën gjithçka. Humbën ushtrinë, humbën familjen. Dhe humbën familjen, humbën i ka lufta këto. Po, pra, se nga dhe lufta zëra askush i fituar. Askush nuk dëshiron. Ndaj të tër. Kjo është një nga mesazhet e librave të tillë, domethënë që japim mesazh për paqen. Fiks. Ne flasim këtu për vëllezërit tanë në Çamëri, për Nikos Tillon me Orgjanin, po nuk po merremi me kufi. Nuk po merremi me kulturë, merremi me histori, nuk merremi me. Po, e vërteta nuk ka kufi, ç'është e vërteta, kufinti vë politika. Historia ka ndodhur, kufit janë të vonët. Kufinti ka vënë politika. Krimi shteteve është i vonët. Që ku vendos ligji, ase i ligu, u vendos në kufi dhe. Po, kështu që ne tani flasim për kulturën dhe nuk e ndajmë popullin ton brenda kufirit, jashtë kufirit. Jo. Se është populli i, është kombion. Jemi njëti popull. Pavarësisht se një pjesë janë të pandërgjegjësuar, nuk kemi ç'i bëjmë, tani kemi. Jo, është zgjatim me zhvillimin, ka bëjmë. Qofshin. Kështu që Turqi apo Malazez apo atëre. Dhe ndodhi që Egjisto, pra i dashuri ose buri i tretë i saj, vret Agamemnonin dhe ngjarjet zhvillohen pastaj mbas luftës së Trojës, ku Oresti i biri i Klytemnestrës, me burin e parë, me Agamemnonin, Agamemnonin burin e dytë, po. E vret maman e tij në fund, po. Të veprës, dhe kjo është kish dhe kapitulli i fundit, domethënë, ku familja, fëmijët e Klytemnestrës dhe vrasja e saj, therrja e saj më mirë se edhe, e edhe Oresti pastaj. Oresti iku erdhi në Oristial, po, gjeti paqe, sepse po, edhe atë dënoi. Po, thonë që në Delfi
nga u këshillua nga Apolloni dhe nga Orakujt, që të vriste nënën që i vrau baban. Megjithatë, kjo është një pjesë e historisë që tashmë e din shumë njerëz, por ne duam dim për metodologjinë e përdorur në këto libra. Shikojmë shumë figura, shikojmë shumë ikona këtu të cilat skulptura apo gjëra që monedat vetë. Të quhen pasqyra etruske. Pasqyra etruske. Pasqyra etruske. Nëse ato, disa prej këto janë moneda. Që vijnë nga fotot monedave. Që vijnë nga mitologjia, që vijnë nga lashtësia. Janë të paprekura në kuptim sepse nuk di kush t'i lexoj. Dhe kjo është fati i madh që kemi këtë studiues bashkëkor të gjallë që bën studimin dhe leximin e pasqyrave etruske. Po. Dhe kjo është Niko Stilo. Këto janë pasqyra etruske, ja. Këto mbledhja e Borisajit. Po, pra. Duke treguar aty qartë të gjitha... Një pasqyra rëndësishme etruske. Po, po, tregon qartë hierarkin, njerëzit... Po, zhvillimin e asaj periudhe historike. Po, flisnin me figura atëhere, edhe shkronja ka patur, edhe sigurisht edhe monedhe që kojmë shkronja... Ja, momenti, nga një pasqyra etruske, momenti therjes e Klitemnestrës nga Oresti. Po, nejse, është largë, kamera nuk duket, por në gjithësësi mund të është një vepër të cilën tashmë mund të gjithë dhe librarira dhe mund të... Po, që në pas panajirit është shpëndar në publikës, një fedlexusi, po flasin në emisione, në media, për këtë vepër të rëndësishme të studiuesit të madhë, që është etruskologu mëj madhë bashkohor sot dhe i gjallë, Niko Stilo. Shumë mirë. Një shqiptar nga Preveza, që i kemi në një intervistë të shpejti Niko Stilon, dhe ta pjesim drejt për drejt edhe për shumë detajet. Ai po përpiqet sot që të bëjë një prezantim gjithnjë më të madh të veprës së tij, të veprave dhe punimeve në qytete dhe vende të ndryshme të Evropës. Shumë mirë. Është i mirëpritur, i ftuar në shumë institucione, në shumë shkolla, edhe organizma, klube, shoqata. Dhe vete nuk përton. Vete gjithandej. Është shumë e mirë që është energjik dhe është mirë me shëndet. Dhe ne shqyrë që kemi. Lofta është e mirë, lofta është e gjeje, po që kemi një pjesë të popullit tonë të shpërndarë si rezultat i emigracionit dhe i periudës e vështirë të Shqipërisë. Si rezultat i politikave të gabuara, ndjekur në vijë, zhvillimet tona kombëtare. Gjithmonë politika e bën këtë kirurgjim të madh ndaj popullit tonë. E pra, mirë. Në këtë libër shikojmë bërës të tjera është edhe përveç historive, në shfaqen dhe traditat, zakonet, doket, kultura, dhe shikojmë që gruaja zinte një rol të veçantë në lashtësin tonë, në lashtësin e hershme. Po, të parahatë të tante, të popullë shqiptarë, gruaja ka qenë e pasqyruar. Epoka e matriarkatit ka qenë ajo e cila derën me sjetë thuaj se ka bërë evolucionin e racës njerëzore, kur femrat ishin kryetare të fiseve, apo drejtonin punët, apo mund të ishin princesha, mbretëresha, si shke e patët shumë rase, jo vetëm Teuton. Bukulina, krye luftotare në dytë shekujt e fundit. Kemi shumë raste, deri në gjithë mes dheunë, nuk është vetëm, dhe gjitha këtoj përkacin kulturës dhe gjenezës shqiptarve. Në gjeneza jonë është ajo që... Angelina Pali, që thotë Niko Stilo për shqiptare nga Gjamëria në diaspor. Ka shumë gratë cilat kanë bërë histori dhe kanë ngelur në librat e historisë, si gra që kanë bërë epopen e tyre në zhvillimet e civilizimit të kohës. Mirë, është një gjë që sot politika mundohet të futi femrat në politikë, por që i bënë si pas mënyrës saj dhe nuk është asgjë në bazë të rriteve që kishin në fillim, në kohët e përpashme, dhe është pikërisht... I putë në mënit të komanduar dhe të kontroluar, dhe në zoni. Ska rëndësi se është femra vë mashkull, kur e komandon, e bën që atë duar, shkemi rast e plot. Por, ndërkohë që është tjetër gjë, të kryesoj vetë një grua, si pas disa parimve, bazë të cilat e qënë civilizimin më përpara. Dhe nuk është e pa mundur, është e mundur që të arrijet kjo gjë, qoftë grua, qoftë burr, por rëndësi ka të ketë dëshirë ai politikan që zhvillon vendin. Mirë, dhe kjo përket një teme tjetër që mund të zhvillojmë të ardhmen, por ajo që dua të ndarjem dhe një çik tek Niko Stilo dhe libri i tij është pikërisht ajo që dua të di nga juve që koha për të cilën ka studiuar Niko është mbi 40 apo 50 vjet.
O, pra, një, shiko, që në kërkesën për ja, të nxjerrë diçka në dritë, e ka pasur që erëshëm të shikon, tek shikon dhe që në gjuhën e ti nuk gjende libra në fshatin e ti, po, në shkollën e ti, në qitetin e ti. Kështu që kjo gjë, si kureshtje fillimisht dhe cinzënës, e nxiti më tepër. Pra, dhe duke asur në jetë. Gjysëm shekullore, të cilat na kanë nxjerrë këto rezultate, dhe, nuk është një rezultat i një studimi të mirëfillt brenda pak. Jo, jo, janë punime, ko, jo, punime që janë zhvilluar në kohë dhe ka grumbulluar material dhe tani erdhi koha si prodhoi dhe ka këto 20 vjetët e fundit ai po bën gjithçka. Duke hedhur në teren, duke hedhur ke lexuesi një pjesë të mirë të studimesh dhe punimesh që kanë një vlerë dash dhe nuk e thash dhe në fillim që ndryshon historinë e albanologjisë. Nuk e thash. Qoftë për periudhën kur u shkruar Shqipja, për fjalët të sjell në ditët tona nga periudha e para krizës së Zotit Dalipaj. Po. Për fraza, për dokumentacion të ngelur të shkruar nëpër këto pllakat etruske, që janë pjesë një gjuhe që nuk lexohen nga të tjerët, por lexohen vetëm nga shkencëtarët tanë. Lexohet vetëm nga Niko Stillo, lexohet vetëm nga shqiptarët. Shiko çfarë ndodh. Duke lexuar librat e historisë, çdo shqiptar kupton edhe të vërteta të cilat nuk i dinte më përpara. Dhe duke kaluar koha, duke i mbledhur këto fakte, ai arrin të bëjë dhe një evoluim të mendjes së vet dhe të logjikës së vet, të cilën ndoshta një pjesë e njerëzve nuk e kuptojnë, po logjika dhe natyra kështu është, që ti kur të shkrep dhe zgjohet një xhix apo një mendim, fillon varg zgjohet edhe të tjera. Dhe kupton pastaj gjithë rrjedhën e ngjarjes që ka ndodhur dhe kjo është e vërteta e një historie e cila nuk mundet të zhduket asnjëherë kurse si, sepse i ka zgjitur natyra, siç ka bërë shiun që bie, siç ka bërë diellin që ngroh, ka bërë edhe mendimin që të evoluoj dhe të mos humbasi kur. Kështu që e mira e këtyre librave është që na nxisin, na nxjerrin ato shkëndijat, çdo kush mund të jetë një 20 vjeçar sot që na dëgjoj dhe mund të nxitet të lexojë, të shikojë dhe të nxisë dhe ai mendimet e tij duke lexuar shumë vetë atilla. Shqiptarët janë më të izoluar. Dhe kur të vi si deri koha, në diktaturë deri në 90-të. Të ketë edhe ai botimet e tija të cilat do ta çojnë një hap më përpara, nuk bëhet fjalë për historinë e shqiptarëve, po bëhet fjalë për historinë e njerëzimit. Po, patjetër. Sepse Niko Stillo, civilizimi evropian, i ka shërbyer gjithë njerëzimit përmes veprës tij, veprës së tij dhe përmes përkatësisë tij etnike ka treguar që ja jemi ne ata që mirë. Do doja të thojë edhe diçka tjetër në lidhje me librin apo në lidhje me autorin e librit, zotin Niko. Kemi edhe pak mundësi akoma dhe pastaj vazhdojmë me mëtej. Po. Ju doni të ndalemi tani te Niko, do të thënë. Po. Atëre un po ju ashtu diçka në lidhje me të përpjekjen që bën Niko dhe ku ndesh. Po. Tham që kjo vepër dhe vepra e Niko Stillos është një firm. Po. Është një emër i veçantë dhe i përvetëm tani që po shfaqet. Dhe po shfaqet mirë dhe po nxjerr një vepër produktive. Por asë një kundështi dhe një luft kur a i kryon një vepër të tilë dhe mbi bazë një studimi të mirëfillt, glosologët, akademikët, krishtarët dhe fanatikët e Athinës për të mos dalë e vërteta e refuzojnë, pra, e neglizhojnë, e anashkalojnë. Nuk e quajnë, e anashkalojnë dhe nuk e marrin për referencë. Po, po kështu, linguistët, etnologët, profesorët evropian, të rritje, nuk mundem, nuk e shpegojmë dhe dotë. Analistët, gjuhëtarët, akademikët shqiptare hezitojnë të shkruajnë, sepse ata u bindën qartjeve dhe qendrave nga paguhen. Po ç'ndodh në të? Tanë studiuesit amerikan, 35 të duhet sa ishin në firmëtarët, po, që thanë që gjuha shqipe është minimum i 6.500 florë. Vetëm pak ditë më mbrapa, di akademik tanë dolën dhe ngullën këmë prapë të kajo që është teoria serbe. Që gjuha shqipe është 1500-1600 vjeçare. Po, tashi, ata në japin patentën e vlerës një gjuhe më e lashta, kurse këta akademikët tanë... Këta ngulli këmë të, po si të dolarët Jugoslavë dhe serbë që marin. Në momentin që gjithë shteti është i kapur dhe gjithë qeverisë shqiptare eksportohen apo importohen nga jashtë, eksportohen më saktë, se ata i eksportojnë dhe na e bie në Shqipëri, nga vendet e tyre, kurse tek ne na imponojnë më saktë se sa të importojmë, sepse ne nuk vinë me dëshirën tonë, por duke na manipuluar na i sjellin, atëherë çfarë do ndodhi? Do ndodhi që ai do bëj siç do vet.
Do vëj kryetar të akademis një person që... Që s'ka asnjë studim. Jo që s'ka asnjë studim. Mund të ketë studime ai, po do mbroj vijën anti-shqiptare, do mbroj mohimet, do mbroj jo të vërtetat, do mbroj jo realitetin. Pra do hedhi balt mbi historinë e shqiptarëve dhe kjo ka ndodhur faktikisht. Shiko industrinë, shiko shëndetësinë, arsimin, kulturën, nuk mundet që edhe Akademia e Shkencave të ishte ndryshe. Të gjitha drejtimet kanë shkuar këto 30 e kusur vjet drejt katastrofës. Themi atë që është. Jo se më përpara nuk kishte gabime, por kishte disa gjera që bëshin si duhet. Kurse ta shti, bënd të gjitha kundër. Bënd çdo gjë me synim përfitimin, thuaj. Po jo nuk kanë interesin publik, as interesin kombëtar. Nuk besoj, unë personalisht nuk besoj se ata e kanë problem të fitojnë 5 lek nga shitja e interesave kombëtare. Ata e bëjnë sepse janë të vënë aty për të bërë këtë që bëjnë, për të shkatruar historinë dhe identitetin ton kombëtar. Identiteti cili duan s'duan ata, nuk mundet ta shbëjnë dot. Jan përpjekur për mira vjet ta shbëjnë. Sidomos thot profesor Kambo që ka qelm dhe ka shekuj sa vol, po ne nuk us dukem, nuk us dukem gjua. Sidomos thot 300 vjet e fundit luftë pa shoqje dhe pa skrupull ndaj kombit shqiptar. Që me luftrat balkanike. Që me formimin e shteteve me bazë etnike fetare. Që me kryqëzatat në çik herë se 300 vjet. Po le të lëm kryqëzatat, le të vemi te këto luftrat. Te formimi i etnive fetare. Luftrat balkanike, luftrat si, parbotërore. Si popull pa etni, por që kanë bazë tek këmbullja e një feje ose e një traditë jo etnike. Mirë, unë do doja të flisja pa fund, po duke shpresuar që ta kemi edhe Nikon në studio në një intervistë. Sigurisht do ta kemi, patjetër do ta kemi. Shpresoj që të na tregoj ai më shumë detaje rreth librave që ai ka botuar, rreth metodologjisë së tij që ka përdorur për të qenë edhe më afër të kuptuarit, të bëhet kuptimi të çdo ndjekësi që bazë e çdo gjë që studion dhe që shkruan Niko ka faktin. Po, ka argumentin është argument. Dhe argumentimin pastaj. Jep një argument dhe pastaj jep një argumentim të plot. E kuptoj. Djer në detaj. Po. Ka një pasqyrë dhe e zbërthen atë me të tregusit, kuptohet gjithmonë në atë këndvështrim që ai e shikon për t'i dhënë vlerë asaj çka do të tregoj, asaj çka do të thot, atë për të cilën historia e ka thirrur. Atë për të cilën kultura shqipe e ka pranuar. Të jetë. Një njeri, një studios, një skrupuloz, që i ka dhënë një avangard dhe një shtytje përpara kulturës shqipe. Dhe po ndikon në ndryshimin e kësaj historisë në lidhje me historinë e gjuhës, tas me historinë e albanologjisë. Pa. Zoti Papa, unë do falenderoj që na solle këtë libër sot tu dhe na kujtove Nikon Stillon dhe librin e tij, jo vetëm ne, por gjithë lexuesve dhe ndjekësve të veprave të tij. Unë duhet të falenderoj që në këtë minutazh modest, të kemi mundësinë ose patëm mundësinë që folëm, jo vetëm për Nikon Stillon, për këtë njeri të madh, për këtë shqiptar të madh, që thot vetëm me pogën e tij dhe për gjuhën e tij, që e thotë kam gjuhë të nënës dhe të babës, gjuhën shqipe dhe kulturën shqipe, por për këtë vepër, për këtë fillim të një vepre të plotë që ai do shpalos ke lexuesi shqiptar, ke studiuesi, ke studenti shqiptar. Dhe që filloj me Klitemnestrën, me këtë mbretëresh të madhe, me këtë perëndesh të bukur. Pa. Edhe njerë, të falenderoj dhe do t'jemi për sërin do shta... Ne, duhet të falenderojmë Nikon, e arshme, që na sjell kalë vepra, studimor e kalë bukura. Të madhin Niko Stillo, e përshëndesim që këtej në studioa dhe falenderojmë për zemërsisht për veprën e ti. Këtu dashurmi do të ndajemi edhe për sot, duke shpresuar që kemi zgjuar një grimc rreth një detaj tjetër historik dhe rreth një libri që Niko Stillo ka sjell për gjithë lexuesit shqiptar, Klitemnestra, Pelazgjika, histori, gjuhë dhe shkrim, ku ne të gjithë kemi mundësi të mësojmë për lashtësinë tonë, për gjuhën, kulturën dhe çfarë ka ndodhur në epokat e para 3000 vjetëve. Kështu që do të ndajmë edhe për sot tu, duke shpresuar që të jemi përsëri në emisionet e radhës. Deri atëherë, kalofshi mirë dhe mirëpafshim.